Pacientët po marrin trajtim të rregullt. Këtu në qendrën e mjekësisë familjare në Graçanit, qytetarët që kryesisht i takojnë komunitetit serb përfitojnë shërbime mjekësore çdo ditë. Por ata pretendojnë se situata në veri e krijuar ditët e fundit ka ndikuar në furnizimin me barna. Jo, s'ka. Jo, nuk ka medikamente këtu. Vesh në barnatore duhet me i ble. Këtu po ndikon situata në Mitrovic. Sa ka diçka atje, këtu ne nuk kemi barna, se nuk furnizohen. Televizioni gjaditës kërkoj një konfirmim bi këtë qështje nga menajmenti që këmë fës, por edhe nga përfacues komunal të shëndecis, me gjithat ata nuk u deklaruan. Por deklaratat se a ka mungesë të furnizimit me ilaçe i dëmanton Ministria e Shëndetësisë. Gjdo kërkesë për donacione për institucionet shëndetësore në komunat me shumicë serbe trajtohet nga Komisioni i Donacioneve dhe në asnjë rast nuk ka pasur vonesa të asnjë forme. Deri më tani, asnjë kërkesë e tillë nuk është refuzuar. Edhe për kondër mbylljes e përkohshme të pikave kufitare edhe më herët dhe tani, të gjitha produktet që importohen nga Serbia në përputhje me ligjin për pajisje dhe produkte medicinale kanë bërë përjashtim. Televizioni gjaditës ka tentuar të marrë një qëndrim nga dogana e Kosovës për sasinë e mallrave farmaceutike që kanë hyrë në vend në muajt e fundit, por kjo institucion nuk ka kthyer përgjigje.